Gjdo në torë, pran mazoleumit të dëshmorve të luftës në Durrës, zhvillohen ceremoni solemne në ndërim të atyre që dhanë jetën për çlirimin e vendit. Edhe këtë vit, nuk kanë munguar omazhet nga drejtuesit dhe titularët e institucioneve në nivel rajonal dhe lokal. Por nga një vëzhgim i thjesht, vjet re mungesa e mirëmbajtjes së këtij ambienti, i cili merr vetëm disa minuta vëmendje nga autoriteti vendor në datat e diktuara nga historia. Menjëherë pas largimit të drejtuesve u hoq dekori i përgatitur, megjithëse vazhdonin të vinin vizitor. Nga ana tjetër, e gjitha hapësira është amortizuar dhe pa mirëmbajtur. Shkronjat që mungojnë pjesërisht apo tërësisht, duke i kthyer këta dëshmor në anonim apo pllaka të thyra që mund të identifikohen lehtësisht me sy të lirë nga çdo vizitor i thjeshtë. 274 është numri i heronjve që humbën jetën gjatë luftës në rrethin e Durrësit. Rreth 200 prej tyre prehen pranë mazoleumit të dëshmorëve të qytetit, aty ku çdo nëntor zhvillohen ceremoni në ndërim të sakrificës së tyre, të kujtuar për një ose dy ditë e të harruar më tej, një arrest e kthyer në traditë.